Vushtrrinë prej vendeve tjera. Për në ushqim, apo e ki fjalën Po, apo? për ushqim, për gjitha. Për Valla tradite e këto. Neli, unë jam edhe bije Vushtre, se martu me në Vushtre, apo din si m'dalja Vushtre. Po? Na për vete kemi jahnia me kepe, bojme me specave, me karota e grej mes, a e bot jahni, e bojnë edhe pulën e fshatit, ato e kem gjithash, po flas për familje time, po edhe në shumicën na se e krabani kem Vushtre krejt. Po. A din kur tash kur vin çka ke bo për Bajram edhe ku bo qitoj. Mos si puna e grave qysh vesin e qysh për ëmbëlsira këtoj. Edhe muntijat. Unë te nona gjithë muntija kena bo, edhe këtu ku ju martu gjithë pa muntija, kur në tavolina e unë s'u shtru kur herë. Dhe ushqim ashtu si trona e bojmë. Edhe prej ëmbëlsira bakllavën, të spishtja e këtoj. Edhe ku tha ajo parafolësja se tha në tejtën. Të Shumë është ejtën, po, vërtet, në Pej. po në tejtën a gjithë qesën pite. Në Vushtre kom fjalën. Për Vushtre Edhe thua thon- tash. Po, në Vushtre, në E Vushtre, zoja e tha për janë Vushtre do për Pej. Ajo për Pej. për Vushtre. Unë po flas për vete. A, ti po thua për vete, po zonja, edhe zonja pas ka thonë për Vushtrën. Mirë. Po, e në premtën gjithëherë, a në nona gjithë, edhe unë tash më kam jetë sikur a din prej nonës, të premtën më nona gjithë pasul, edhe në tajtën qesëm gjithë pite. Edhe mirë, Interesant. në si thëmi e mojnë men se në në qendra të xhamia u mushke plot, sa vallet qa lush u knaq. Kur vjen festa e Bajramit, është e pamundur mi u ik temave pak edhe të nuseve. Kur je martu në fillim, në këtë ditën e Bajramit, çka ke vesh? Valla Neli me fol shtu realisht, këta pak ja kanë rrisë si qytetar ta shokut, pikspari si më qumë fill gjybimin me qitë me problem si atë qajnë, qajnë me ka një problem, edhe nora, kush, ata si e kanë pal Bajramin, ata fill ardhë me bo Bajram ato me krab me djerës e me krejt. Vallaj në tash e në fustan ma shumë të se në mëngjes në herët me dimija ashtu diqysh si qorë të rrëp mjero, sikur balen. E dashur. Edhe është e dash më ili mu të rem se shtëpia e madhe ka la bllak e shumë Po, e buar. sigurisht. Vallaj, diku nora në jo bisha me flejt e nora në gjysë pesë mu qu. Po kom pak një farë filozofie në veti. Po pra, Inshallah si që mujti kur herë mu qu që shumë qunet e të vëzë betoni me mulome, me demastas se që ashtë e kam pas rretin, e lojti aja pse se lojta unë. Edhe qaj me vlu ato po fillim misionar kam bo Bajram me ato që kanë tavolin krejt, jo valla mas jo qaj, provim qaj, edhe qaj do filmi qit. Edhe pishin qaj, tani këtu shumicën e rasteve burrat ëmbëlsirat si prishin, se shumë një numër i madh atë vizitor kështu, veç qajnë kur e pajshin po, edhe që kjo e tëra është, mirë po alo është ajo, valla në Vushtre alo është Bajrami matë shumë se shohin hallakatin gratë fshini, të hapin dritare, qesin të pia vret, adin ajo ende se pri, adin festohet. Po. E inshallah më Allah kon nuk e sheh njeri tryezën thotë ditë Bajramit, se me të vërtet është një rast shumë i bukur, s'ka dikush e na me festu. E vërtet. Për E veti dashur, shumë jam e ndjeshme. Falenderoj shumë për Veç telefonatën kaloni mirë, edhe gjithçka që gjithëria ndajte shumë bashkë me neve. Për urime festa s'beson, se Jo, në nesër, dëgjojmë nesër, për nesër, kismet nesër Allah. do e la me urime. Faleminderit shumë, përshëndes, Veç shëndet. Kaloni mirë. Shumë Kaloni mirë, faleminderit. pasdite Tung tung. këndshme. Gjithashtu, folëm pak për periudhën tash e presin Bajram në Vushtre. Ishte bie Vushtres, nuk është larguar nga Vushtre, është martu në Vushtre e kështu me radhë. Mirë. Zonja tha që edhe atëherë kur e kanë prit festën e Bajramit, nuk është që ja kishin rri ata të burrit shumë sheherli, ishe. Po me rëndësi që prap se prap është dasht me mbajt shtëpinë, me pastru për festat Bajram. Po edhe sot e bajnë ato gjithmonë. Po, ele, edhe tash pastron shtëpia, ta dash kjo koha kur.